Zoti Ministër, cilat janë të rejat më të fundit që vinë në situatën në jug të vendit, në fshatin Lazarat? Situata në rrethin e Gjirokastrës dhe në veçanti në zonën e Lazaratit duket e qetë, nuk ka të shtënë, nuk ka reagime me armë, por duhet zgjidhet situata e 1 shtatorit e cila është akoma e pasgjedhur. Nuk janë dorëzuar ata që qelluan policinë, nuk janë kapur ata që qelluan policinë dhe popullata nuk ka bërë asnjë veprim për të distancuar prerazin nga ta në mënyrë që forcat e policisë të ndërhyjnë dhe të zbatojnë detyrën e tyre për kapjen e keqbërësve. Nuk duan të humbasin asnjë jetë njeriu dhe aq më tepër të krijojnë tension dhe çoroditje në popullatën e Lazaratit. Sa mendoni që mund zgjas kjo gjendje e tillë? Deri sa të zbatohet ligji përfundimisht dhe prerësi. Pse është bërë pikërisht në këto momente ky bllokim rrugë dhe ky tensionim i situatës? Por situata e ditëve të fundit, nga data 1 shtator, ka patjetër një prapavi, si që thash, prapavi politike. Dhe duke përfituar nga kjo, keqbërësit, kontrabandistët, kriminelët, vagabondët, janë ata të parët që përfitojnë nga këto turbullira. Duke gjetur këtë prapavi, ata mundën të harrin, të plaçkisin rreth 20 maune, të shkatrojnë ato